shkruan Albanda Aci. Politika e jashtme e një vëndi në shumë raste është më e rëndësishme se ajo e brëndshme. Madje për shkak të rrethanave geopolitike, politika e jashtme jo vetëm merr prioritetin, por dikton duke imponuar edhe politikën e brëndshme. Politika e jashtme është një ndërshtyllat kryesore të një vendi apo një shteti, sepse garanton sigurinë dhe ekzistencën e tij e po ashtu mund të forcojë ose të dobësojë pozicionin e tij. Kjo varet nga rrethanat dhe prestigji që disponon një vend, por mbi të gjitha nga eksperjenca dhe nga aftësia e liderit për të bërë aksionet e duhura në kohën e duhur si dhe për të zgjedhur aleatin e duhur për interesat apo sfidat e kohës. Shqipëria për shkak të historisë, të faktit se pjesa më e madhe e territoreve të saj shtrihen jashtë kufive shtetërore, por edhe për shkak të opozitës gjeopolitike në rajone jo vetëm, politikën e jashtme ka dhe duhet ta ketë prioritet absolut duke e diktuar ose imponuar edhe politikën e saj të brendshme. Kjo e fundit shpeshherë jo vetëm nuk ka qenë në lartësinë e sfidave dhe të interesave ndërkombëtare të Shqipërisë, por ka qenë një barrierë për këtë të fundit që të ushtrohej me sukses. Vëllazëria nuk funksionon në politikën e jashtme, madje as lidhjet e vërteta të gjakut nuk funksionojnë sepse interesi kryesor i një vendi është forcimi i pozicionit të tij ndërkombëtar dhe garancia për ekzistencën e tij. Luigi 14 do të thoshte, unë do të iki, por shteti do të ekzistojë përgjithmonë. Kjo nën kupton se liderët në Shqipëri ashtu si në çdo vend tjetër shkojnë e vijnë, por Shqipëria si entitet shtetëror do të ekzistojë gjithmonë sot e mot. Dinastitë europiane, duke përfshirë edhe atë të Rusisë, kishin të gjithë krushime mes veti, por luftën e madhe nuk e ndaluan dot, po ashtu nuk ndaluan dhe agresionin mes vete, pavarësisht lidhjeve farefisnore që kishin. Apo rasti i pavarësisë së kolonive amerikane ndaj Mbretërisë së Bashkuar, edhe pse realisht ishin i njëjti gjak, ose rasti i Koreve që janë i njëjti popull, por sillen si dy shtete krejt të ndryshme. Në fakt shqiptarët nuk kanë vëllezër në Ballkane në asnjë vend. Janë si ai fëmia i rritur vetëm me tokat më të mira, që të gjitha familjet e tjera me shumë fëmijë duan ta eliminojnë për të marrë tokën. Pra shqiptarët në historinë e tyre nuk kanë pasur asnjëherë as formalisht vëllezër për shkak të marrëdhënieve dhe rrethanave historike. Sa herë që Shqipëria është përpjekur të bëjë kumbar, ka dështuar duke rrezikuar në fund ekzistencën e saj. Mjafton të mendojmë, të kujtojmë përpjekjet e mbretit Zog për të bërë vëlla Mussolinin, po ashtu përpjekjet e regjimit për të bërë vëlla Jugosllavin. Më pas Rusinë në fund Kinën, por në fakt nuk arriti asnjërin nga këto vende ta bënte vëlla edhe me ndërmjetësim. Kohët e fundit po qarkullon në opinionin publik shqiptare, sidomos atë në Kosovë, Libia se Rama po bëhet ose është vëlla me Vučićin. Sa e vërtet është kjo? A është e vërtet që kjo vëllazëri ka për qëllim edhe dije që Rama të shes Kosovën ose faktin shqiptar në Ballkan? Rama nuk e ka vëlla Vučićin. E këtë e ka të mësuar shumë mirë nga historia, sepse ka të paktën katër shekuj që asnjë shqiptar nuk ka bërë vëlla edhe një serb të vetëm. A ka tradhti nga Rama për marrëdhënien e tij me Vučićin? Rama sot është në politikën shqiptare më i fortë se kur dhe për këtë arsye nuk ka nevojë për asnjë aleancë me Beogradin për të mbrojtur e siguruar pushtetin e tij. Madje e një lider kur është shumë i fortë në politikën e brendshme, ai është shumë më shumë i fortë për të qenë një lider i suksesshëm edhe në politikën e jashtme. Rama ka nevojë për Vučićin për t'u faktorizuar në rajone, sidomos përballë BE-s, se kjo si nevojë të përbashkët. Ballkani i hapur është rezultati i kësaj nevoje. Marrëdhënia e Ramës me Vučićin është një strategji e parit për të ndryshuar sjelljen e shqiptarëve në rajon. Nga ajo e mbrojtjes dhe mbylljes në halle, në hapjen dhe në protagonizëm, duke pasur parasysh edhe realitetin e ri të shqiptarëve në rajon. Shqiptarët nuk kanë fituar asgjë në histori duke mbajtur vetëm rol mbrojtës e të tërhequr, por thuajse gjithmonë janë konsideruar vetëm viktima të nismave të tjerëve. Ndërsa sot shqiptarët i kanë të gjitha mundësitë të jenë nismëtar të proceseve, t'i dominojnë ato dhe t'i orientojnë në kahun e interesave kombëtare. Asnjë analizë nuk na çon në vërtetësinë e dilemës se Rama është vëlla me Vučić, por kjo nuk do të thotë se Shqipëria dhe Serbia nuk duhet krijojnë hapësira të reja për të rikuperuar marrëdhëniet e tyre që sipas historisë kanë qenë gjithmonë në nivele katastrofike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.